Ajută cu popat, Bika Limi, me sa duket forca të zjarfikse e kam fikur, por ty më po del akoma. Një fatkeqësi për këtë familje. Shpesoj mos ketë pasur dëme në njerëz. Shpesoj mos ketë pasur dëme në njerëz. Deri këto momente shikojmë vetëm zjarr fikse, nuk shikojmë ambulanca. Shpresojmë mos të pas dëmë në njerëz. Nga forca zjarr fikse. Tani po tentoj të futem brenda për në shtëpi. Jo, më afër nuk ka problemi dot. Po është pia visë ti pia. Apo jo, prini. Po do rruga e sa më vetë. Koma vazhdojnë që të dalit të tënë. Shala s'ka qena një unë i mejnë, më. Shëndetje. Jemi drejtë për detë në Alborë Gjeneral TV. Ka ndodhë një zjarë, shpresojmë o s'këtë pas dëme në njerës. Jemi në Shkoz. Zoti ruaj, tamam zoti ruaj. Nuk e dim si akoma nuk po futen, nuk janë futur në objekt, janë jashtë. Po nuk e dim. Ka dëme në njerëz? S'ka dëme në njerëz. Lajm i mirë. A vjen konfirmimi nga policia e shtetit, s'ka dëme në njerëz. Lajmi mirë është se nuk ka dëme në njerëz. Edhe zjarri është duke u fikur tani. Ka qenë forcat zjarfikse që kanë ardhur më njëherë në vendin e ngjarjes. Po vazhdon akoma operacioni për shfarjen e zjarrit.